Pas dy javësh beteje me COVID në një spital të Turqisë, 24-vjeçarja nga Tirana, Jenny Kaba, ka humbur jetën këtë të premte. Lajmin e ka bërë të ditur motra. Në një postim në rrjetet sociale, ajo premton se do të kujdeset edhe për vajzën e porselindur, e cila nuk mundi të njohë nënën e saj. Jenny Kaba u infektua në muajin e 7 të Shtatzanisë. Fillimisht ajo ushtrua në spitalin infektiv në Tiranë. Gjendja shëndetësore u përkeqësua dhe mjekët vendosën të ndërprisnin shtatzanin. U krye operacioni cezarian dhe vajza e saj shpëtoi. Aktualisht, poshnja ndodhet në kujdesin e mjekëve neonat në spitalin Mbretëresha Geraldin. Pas operacionit, 24-vjeçarja u intubua dhe qëndroi 2 ditë në reanimacionin qendror në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Më pas, familjarët vendosën ta dërgonin në Turqi, aty ku dhe humbi jetën. Të mërkurën humbi jetën nga COVID një 33-vjeçare shtatzan nga Lezhë. Ajo ishte në muajin e 4 të shtatzanisë.